Hysen Meta, 25 vjeç, Amarildo Meta, 21 vjeç, dhe më e vogla Hygerta Meta, 19 vjeç, vazhduan rutinën e përditshme, jo fort të shqetësuar për zhdukjen e babait të tyre. Do të kalonin rreth 10 ditë pa asnjë lajm, as një shenjë që të çonte tek i zhdukuri. Në 24 shkurt, policia u shfaq në dyert e familjes Meta, nën shoqërinë e vajzës Hygertës, e cila drejton të gishtin, tek kasollja pranë banesës, ku gjendej i varrosur Pëllumb Meta. Në të gjitha rastet të tilla makabre, ky është i dyti pas Liridonës nga më fatalët që kemi trajtuar në Top Story. Dhuna është aty, mund këtë qënë adoleshens, mund këtë qënë përgjatë jetës, mund këtë qënë të ke oma e për cjell. Ne do të ndjekim hetimin e kësaj ngjarje, cila është shumë atipike edhe në lëmën e vrasjeve të ndodhura më përpara. Djali i madh, mund të them gati me plot gojën që ishte një përdorues i drograve, ajo duhet jetë mbrapa hekurave, për arsye se është një manipuluese, mashtruese, monster e të gjitha kohërave që ka punu 26 vite për këtë ditë që ja arriti. Me thënë, kur ka argohet atë natë? Jo, tha, ka marrë veç vetëm, tha, ka për cilë plomi dërë, në nane. Qëmë nuk ishte, po, jo ishte e këputme. Hele, po plomi, po kalamajt, mirë, kalamajt mirë, plomi si plomi, ma. E dimë në moj prapë të nështë, po, jo, me thënë është në. Shtu se këta se s'ka në kozu në jërë plomin. Kam qeni i tronditur kur e kam pranuar krimin, nuk e kam vrarë unë, të flas ajo që e ka bërë. Babi erdhi nga puna, ishte shtrirë me kuriz dhe mora armën. Ja tregova dhe ai nuk u befasua. Më tha, ku shkon me atë armë? I thash, çon në këmbë dhe ai më tha, i kandej. Isha 2 metra afër dhe i qëllova. Arma ishte të sirtari në dhomën e gjumit dhe vëllait. E dija që arma ishte aty, se unë pastroja. Mbrëmjen e 29 nëntorit të vitit 2023, në ora 20:35, në vendin e quajtur Sinidol, në afërsi të lagjes Chelsea Point, në kodrën e trimave, mbeti e vdekur nga një plumë në kokë, Liridona Ademaj, një person me maskë dhe armatosur, kishte ndalur automjetin ku ndodhej Liridona dhe bashkëshorti Naim Urseli dhe dy fëmijë të mitur. Pa kaluar shumë orë pas ceremonisë së varrimit të Liridonës, policia do të arrestonte Naim Urselin, Granit Plavën, si dhe Kushtrim Kokallën, të dyshuar si të përfshirë në vrasjen e Liridonës. Unë dhe familja ime e kemi njohë personalisht Liridonën, në fakt të që dhe bashkëshurëtën e saj. Një mashkull që vret një femër, është vetë femër. Mi mbroma në Top Story. Kulturalisht, dëgjojmë shumë nga folku dhe urtësia populore e shqiptarve, një ndër cilat në është një ironi e madhe që thuhet shpesh në vendin ton, çudia më e madhe tre ditë zgjatë. Është sa ironike edhe problematike, por nga ana tjetër edhe përshkruese në fakt. E them këtë sepse vrasje pas vrasjesh ka ndodhur një tjetër në Korç me të tjera le të themi identikite dhe arsye, jo si ajo e Liridonës dhe jo si ajo e babait të vrarë nga fëmijët apo nënës që u vra në sy të fëmijëve, siç ishte rasti i Liridonës, një tjetër përplasje brenda familjes, të tjera përplasje që kanë quar në vrasje grash, të cilat ne në Top Story nuk mundemi kurrësi t'i kalojmë me çudia më e madhe 3 ditë zgjat dhe të kalojmë pastaj në çështje të tjera, ndërkohë që matësi më i mirë i politikave dhe zhvillimit të një vendi është niveli i satisfaksionit dhe kohezionit shoqërisë së vetë. Shoqëri që jetojnë me më pak të ardhura, por vetëm nga mënyra se si administrohen, nga mënyra se si ushtrohet besim ose dyshim në këto shoqëri, mund të jetojnë më mirë, mund të kenë vlera morale më të larta, dhe nuk ka të bëjë kjo vetëm me varfrinë, dhe nuk ka të bëjë kjo vetëm me sa vend demokratik jemi ose jo, po ka të bëjë me një qeverisje që ka koncepte strategjike që në fund fare shtrihen shoqëri. Që do të thotë, kemi folur për shëndetin mendor, kemi folur për çka ndodhur në marrje vendimesh për të shkuar nga trajtimi i njerëzve që janë më mira tek shërbimi i social, tek psikologët në përshkolla, tek punojnësit social në përbashki,
tek spitalet, të cilat nëse njerëzit janë me anomali mendore, i trajtojmë osit shumë smur nga psikiatria, osi jo fare smur dhe i lëm rrugve, të gjitha këto janë çështje politike. Dhe për këdo që mban poste qeveritare apo politike, duhet i trajtoj këto si politik e dorës së parë, dhe jo vetëm si një vendimarrje dhe politik dorës së parë atë që ndodh brenda dyerve të politikës për çështje karrigesh. Thënë kjo që është një revolt e natyrshme e imja sa i përket trajtimit të këtyre çështjeve si një politikë ditës dhe jo si një çështje e kronikës, dua t'ju them që ne në Top Story do vijojmë të ndjekim zbardhjen e këtyre çështjeve jo për t'u habitur nga vrasja dhe nga makabriteti, po për t'u qartësuar se sa pak po bëjmë që të ndërgjegjësojmë gjithë zinxhirin vendimarrës për parandalimin e këtyre ngjarjeve. Pse them këtë? Se ngjarjet i kanë dhënë në shumicën e rasteve të gjitha parakushtet për t'u parandaluar, së paku në 70% të tyre, ndërsa diskutonim në tryezën e Top Storyt, mund të ishin parandaluar shumë prej tyre. Por këto të dyja, çështja e Liridonës dhe çështja e Plumetës janë dy ngjarje që shkojnë në maj të tronditjes se si arrin një familje dhe një familje tjetër të shkojnë në këtë makabritet me njerëzit që janë nëna dhe babai. Kam kënaqësinë kem sonte studio pa e vjuar sepse do të kemi disa detaje tjera sa i përket zbardhjes së këtyre dy ngjarjeve, ndoshta dhe prekjes së disa ngjarjeve tjera të aktualitetit kronikës zez. Në pjesën e fundit të Top Storyt, ne do rikthehemi politikës së drejt për drejt, do të kemi një ekskluzive shumë të veçantë me Talat Xhaferin, kryeministrin e parë të Maqedonisë Veriut shqiptar, por përpara se të shkojmë atje, do të kemi përsëri një analizë të mirë fillt për këto dy ngjarje dhe të tjera të kronikës. Mirëmbrëma Arjan Surri, kënaqësi që të kam sërish. Mirëmbrëma Gvidona Daci, kënaqësi që erdhe sërish. Mirëmbrëma Doriana Bezat, mirëmbrëma Sokol Bregu. Faleminderit. Unë do e nis nga Dori, në fakt, për shkak se intervista e fundit e jotja ka qenë me nënën e Derina, mos gabojem, është nëna e fëmijëve që vran babain ose që deklarojnë që kanë vrar babain, se ngjarja nuk është. Pa. Dhe ti ke ndjekur zinxhirin, ke shkuar në Laç, ke marrë një intervistë të gjyshes së fëmijëve, të nënës së nënës, e cila gjithashtu kishte vuajtur një dënim dhe ishte dënuar 6 vite, mos gabohem, se kishte vrarë vjerën e saj. Kjo është një ngjarje e cila na çudit në gjithë zinxhirin e vet. Më thuaj, për te asaj që ka dalë në media, intervista dhe mënyra se si përgjigjet gjyshja e fëmijëve, edhe gjyshi i fëmijëve që duket qartë asi që ato i lëshojnë fëmijët dhe thonë le të burgosen gjithë jetën nëse e kanë bërë këtë. Rasti i parë ndoshta i tillë në këto vite që prindër gjyshër lëshojnë fëmijët dhe niprit mjafton që të vazhdojë fabula dhe saga e tyre. Më thuaj vetë si u ndjeve në atë shtëpi, në atë ambient dhe kush ishin, le të themi, sinjalet që ti more gazetareske po dhe njerëzore? Kam shkuar në mëngjes me idenë për të kapur, shkova për të takuar Blerinën fillimisht, pastaj edhe njerëzit e saj për të parë si ishte situata e një nëne që tre fëmijët janë burgosur, për ta pyetur më imtësisht a ka përjetuar ajo dhunë, po kur shkova unë ajo kishte shkuar në ambientet e paraburgimit në Durrës për të çuar veshje dhe ushqim për fëmijët e saj të dyshuar për vrasje, dhe në shtëpi ishte vetëm nëna e saj. Pasi Blerina së bashku me... Me çfarë udhtonte kjo Blerina Meta, pra nëna e tyre? Me makina të rastit, me transport publik. Duhet të kuptoj gjithë. Si komportohen këta njerëz pas ishte një familje e cila kishte kushte nën minimale jetese. Dhe fshati, le të themi Gjorm, quaj fshati në Laç, i kishte abandonuar. Ishte një familje e cila shënoi me gisht. Që në momentin e parë kur unë futa, sigurisht nuk kisha një adresë të saktë. E kisha prapërsisht, po jo ku ishte shtëpia. Dhe me njëherë sa po pan logon e televizionit, pa më pyetu kur do shkosh, më thoshin duhet të ndjekësh këtë drejtim, është porta me ngjyrë të zezë. Dhe ajo porta me ngjyrë të zezë i kishte shënjuar edhe fatin atyre, sepse më tregonin histori pa i pyetur, se që kishte bërë gjyshja, se që kishte bërë gjyshja e gjyshes. Banorët rreth e qarkë. Banorët rreth e qarkë që kishin edhe lidhje gjaku me styre. Ishin një fis. Kush ishin dëshmit më me vlerë për të thënë? Kjo e linjës së krimit, edhe gjyshja kishte bërë krim, edhe nëna, edhe duhet thënë që krimi i fundit
pati një ndikim për te vrasjes së Pullumbit, edhe në jetën e fëmijëve, jo vetëm atyre që akuzohen për një vepër penale, por edhe të vajzës së madhe, e cila sot po përballet me shkatrimin e familjes së saj. Dhe në këtë komunitet, në këtë familje, që ishte as pak e shëndetshme, pasi vdekja ishte relativizuar, nuk flitej për vdekjen e Vjerës, nuk ishte pendim për një krim të 2010-s, pavarësisht se ishin kryer disa vite burgim. Dhe nuk ishte pendim për vrasjen e Pullumbit. Djali, pra burri i saj, gjyshes, është djali i nënës së vrar nga nusja, po, i cili jetonte pa aty. Jetonte pa aty dhe ai ishte shuar si krim. Ajo jetë ishte harruar e Vjerës. Ajo pjesë e shkuarës nuk ekzistonte dhe në këtë ambient ku relativizohet vdekja, krimi, dhuna, jetojnë sot dy gra të tjera, Blerina, e cila është nën hetim për vrasjen e burrit të saj, është edhe e bija e Blerinës, e cila që ishte shtatzon, po, që ishte e martuar në një fshat të Laçit, sepse bashkëshorti i saj tani po e gjykon për historinë e gjyshes dhe historinë e nënës. Ju jeni gra që vrisni dhe nuk mund të jeni nuse në shtëpinë tonë. Ka ndodhur pas krimit të ka ndodhur dije si ngjarje. Pra bashkëshorti e ka distancuar shoqen, po, vajzën e madhe sepse, të tyre, sepse vajza e madhe i ka folur nënës, ndërkohë që burri ishte shumë kundra kësaj. Që ajo duhet të zgjidhte midis nënës së saj dhe vijimit të familjes. Ishte aty vajza e madhe ku shkova? Ku shkova unë jo, sepse ishte në familjen e saj. Ngjarja ka ndodhur ditën e djeshme. Është thirrur në polici gjatë ditës së sotme, policinë e Durrësit për të dhënë deklarimet e saj. Është pyetur në lidhje me të shkuarën që familja e saj ka pasur, babai në raport me tre fëmijët e tjerë, në raport me të, në raport me nënën, edhe vajza e madhe ka mbajtur të njëjtin qëndrim si motra dhe dy vëllezërit e saj, duke thënë që babai ka qenë autoritar ndaj tyre, por nuk e ka mshuar dhunës. Pra e ka përmbledh me autoritar. Po, dhe nuk e ka vijuar deponimin e saj. Në intervistë që nga gjyshja, pra nga mamaja e Blerinës, që ty të bëri përshtypje. Gjithçka më bëri përshtypje që në momentin e parë kur ajo, siç e thash, relativizonte vdekjen, thoshte Pullumbi nuk ka vdekur, ai thjesht do që t'ju hapte lashe familjarëve të vet. E nuk e pranonte që ka vdekur? Nuk e pranonte që ka vdekur, nuk pranonte që kishte vdekur dhe vjera e saj, pavarësisht se ishte ajo që e kishte qelluar. Tha, ajo nxori vetëm disa pika gjake dhe këtë e bëri vetëm të hiqej gjoja sikur kishte vdekur. Ishte një... Po, gjyshi dhe babai dëgjonte kur ju jo, ai ishte fliste? Bashkë me Blerinën, ishte në ambientet e paraburgimit për afër nipërve të tij, por kolegja Brigida Deda i mori një intervistë të mëvonshme atij dhe ai kishte një shëndrim krejt tjetër, ishte më racional. Dhe thoshte nëse ata vërtet janë autor, në ndryshim nga gjyshja që thoshte e vetmja dëshire imja e momentit është që niprit të mos bëjnë asnjë ditë burg, edhe sikur ta kenë vrarë, të mos bëjnë asnjë ditë burg. Ndërsa gjyshi ishte më racional dhe thoshte nëse ata janë autor të krimit, të dënohen me burgim të përjetshëm, gjykata ti ndëshkoi për vrasjen e babait. Kishte lajthitje të tjera në bisedën që u pata me gjyshen, që tregonin për karakterin e saj që në moshë të hershme, nuk themi për tani që është 80 vjeç dhe sigurisht që mosha bën të sajën, tregonte për vrasje fëmijësh, për makabritete, realitetet e imagjinuara. Ajo fliste për ngjarje të viteve 80, që unë nuk kam si vërtetojnë janë të vërteta apo jo, po ajo pretendonte që kunatat i kishin vrarë dy vajza në shtëpi, që vjera i vriste dhe i hante fëmijët e saj sapo ajo linte. Pra duket qartë që ka probleme shëndetit mendor, minimalisht. Po, burri i saj sot ishte mbi 80 vjeç dhe ajo insinuonte që ai e tradhtonte dhe më vjen keq që në dëshminë e Blerinës këto tipare të nënës shfaqen dhe tek ajo. Dhe ajo tregonte për Pullumbin si një njeri i dhunshëm, si një njeri që kishte lidhje me gra të tjera, që nga verifikimet që policia ka bërë nuk kanë rezultuar, ose hetimi ka bërë nuk kanë rezultuar. Nuk kanë rezultuar. Gildon, merë frymën, është... Gryta, të jem shumë e sinqert, unë ditët e para, kur ndodhi i krimi, dhe përpiqesha të refuzoja që të pyesja apo të merresha me ngjarjen, për shkak se si vajz nuk ma percepton të do të truri, duke qënë se përgjësish vajzat Shqipëri babajnë e ka një dhull, dhe një vajzë të përfëqiret në vrasjen e babajt, nuk e perceptoja dot, dhe realisht momentet e para po ndjesha shumë keqë.
Më thonë nuk po merra dot veten, nuk ndihesha rehat as në ambientet e punës, për shkak të gjithë situatës që u krijua. Për të vijuar aty ku Dori po e linte për pjesën e vajzës madhe, bashorti e ka vënë para dy zgjedhjeve. Ose do zgjidhte nënën, ose do zgjidhte familjen e saj, dhe vajza ka zgjedhur të shkojë pranë nënës, pranë blerinës. Ndërkohë nga ana tjetër, përsa i përket Hygertës, ka dhënë një detaj shumë interesant. Ajo thotë që babai, pa plumbi, Hygertën e donte më shumë nga të gjithë fëmijët, duke qenë se ishte edhe më e vogla dhe për kujdese më shumë për të sesa për të gjithë ne të tjerët. Është pyetur nga policia edhe për pjesën e martesës dhe fejesës së saj, nëse ka qenë e shtyrë nga babai, dhe ajo ka shpjeguar që babai vërtet më kanë prezantuar me mblesëri, por unë kam zgjedhur vetë që të martohem, nuk është se më kanë detyruar në një farë forme. Ndërkohë që e përshkruan ta të thjesht si njëri autoritar, duke shmangur të gjithë pjesën e dhunës që pretendohet qoftë nga fëmijët e tjerë, qoftë edhe nga vetë Blerina. Kam bërë disa pyetje të disa njerëzve të mi të cilët i kam pasur komshi për të kuptuar edhe dinamikat e tjera në lagje, sepse pa diskutim, po të gjosh familjarët e plumbit, pa tjetër që do shajnë Blerinën edhe fëmijët, po të gjosh familjarët e Blerinës, pa diskutim, sepse janë dy palë të pozicionuar balë për balë. Ajo që më ka bërë përshtypje është edhe nga njerëzit në zonë e përshkruajnë Plumbin se vërtet një njerëz shumë autoritar dhe tegër në familjen e tij. Ishte një njerëz shumë i shoqërueshëm dhe i dashur jashtë shtëpisë, por një njerëz shumë i dhunshëm brenda familjes. Ndërkohë nga ana tjetër, të paktën sa i përket të gjithë situatës se si ka ndodhur e gjithë ngjarja, më ka bërë përshtypje edhe një detaj tjetër, që momentin kur Hygerta është shoqëruar për të bërë zhvarrimin, i ka thënë policisë që unë këtu e kam çuar dhe policia realisht nuk besonte. Në momentet e para kam qenë shumë skeptik, nëse vërtet trupi ishte varrosur aty, sepse kur është hapur gropa deri një pikë të caktuar, nuk kanë besuar dot që ndodhe vërtet aty. Dhe kanë menduar dhe kanë pasur dyshime se mos vajza po i drejton në një drejtim të gabuar. Në një moment ajo ka kapur lëpatën dhe ka thënë që është këtu, dhe derisa ka dalë edhe qesja. Domethënë mënyra e reagimit të saj tregon shumë, por unë kam shumë pikë pyetje në mënyrën se si ata mund të jenë rritur. Ose mënyrën se si Blerina ka qenë shumë e qetë, shumë e qetë, ka rrëmuar vendin ku është varrosur. Sepse ajo shikohet edhe në pamjet në sallën e gjyqit, pra janë tre fëmijë të cilët akuzohen si autor të dyshuar të vrasjes së babait të tyre dhe reagimi i tyre është shumë i qetë. Çka do thotë vetëm i mjek psikiatër, ndoshta mund të arrijë të hedhë dritë mbi gjendjen e tyre psikologjike. Unë e kuptoj që Plumbetat për shembull po të ishte një baba, le të themi kaq i dhunshëm, kaq autoritar, nuk do bënte kaq shumë për fëmijët. Djali i madh e ka dërguar deri në Britaninë e Madhe, e ka dërguar jashtë vendit, pra ishte një njeri, le të themi, një i ri, i cili kishte lëvizur, pra nuk kishte nën hyçmin e babait. Dhe pa diskutim që mendoj që mund të kishte ndryshuar diçka. Të gjitha dyshimet, qoftë të grupit të timor, por edhe unë personalisht, po përfshi dhe mendimin tim, është që këta fëmijë janë rritur nga nëna e tyre duke i nxitur dhe duke i mbushur me urrëtie në drejtim të babait. Nuk e justifikoj dhe nuk dua ta justifikoj Blerinën, por për shkak të asaj që dhe Dori thot mënyrën se si ajo është rritur në familjen e saj. Qartë. Pa diskutim që nuk mund të ketë diçka tjetër dhe shpasojë diçka që i ka ardhur. Kore, gjatë ditëve, këtyre ditëve ka pasur kalim dhe pasim mes fëmijëve se kush është vrasi. Një herë ka marrë përsipër vajza, pastaj djali i madh, pastaj përsëri. Kan patur, nuk kanë patur njohje ligjore. Një gjë bie përsipër që ata të tre duan shumë njëri tjetrin ose mbase të tre e din dramën dhe arsyen pse kanë kryer krimin dhe kjo i bashkon më tepër me njëri tjetrin. Sepse nuk kanë çeduar në asnjë moment edhe gjatë pyetjes. Shikoj, merresh nga prokurori në pyetje shumë e vështirë. Ndryshon shumë. Kanë qenë nga ata që e majnë veden për kriminelet më të mëdhenj në këtë vend dhe fillojnë edhe emocionohen edhe fillojnë edhe i tregojnë të gjitha atje nga Afrika. Nuk është e lehtë të hysh në një marrje pyetje nga një inspektor krimesh apo ndonjë prokuror. Unë mendoj në mënyrën si e shoh që ka shumë indikator në çështje dhe jetët e tyre paralele janë absolutisht një ndër arsyet pse ka ndodhur krimi. Diçka është brenda dhe derisa ne mos ta gjejmë dot motivin e qartë, mund të flasim dhe mund të dërgojmë edhe fëmijët. Në këtë rast është hera e parë që në shumë vite, në shumë krime, jam jo në anën për t'i shfaqur, por jam në anën e tyre edhe për mënyrën se si është ngritur akuza. Tani kemi një gjë, kemi ngritur me 35 vjet burg të tre. Pa e ditur motivin, duhet të dalim nëse kjo ka ndodhur thjesht për një përçapje të tyre
të mendjes ose të mënyrës se si është rritur, atëherë kemi nene të tjera në kodin penal që e parashikojnë. Tronditje psiqike. Nëse kjo është një tronditje psiqike dhe ne ende nuk i kemi bërë atyre një ekspertizë, atëherë pse duhet i dërgojmë në një burgim të përjetshëm? Mos harrojmë që në këtë vend ata që kryejn krime, ky është një krim familjar. Ata që kryejn krime në mes të qyteteve që e trondisin vërtet opinionin publik, marrin një të dytën e këtij dënimi. Dhe ne për shkak të një mënyre dhe për shkak të një cilësimi të veprës penale po e dërgojmë në këtë në këtë pikë. Mos harrojmë dy gjëra që i kemi parë nga dëshmitë. Është e vërtetë që babai e ka dërguar në Angli, po e ka dërguar për të marrë në një histori të jashtëligjshme. Aty ai e ka mësuar drogën. Po si se ka ditur ai, aty e ka mësuar drogën. Tani është shumë e thjeshtë. Ma drego pa këtë. Nuk më rezulton kështu. Ai ka çuar tek njerëzit e tij. Po njerëzit e tij me të njëjtin qëllim. Megjithatë, okay. Po as tezja e tij dhe as halla e tij që jeton te njëra në Itali, njëra në Holland, që e pritën për muaj me radhë, nuk merret me aktivitet pa. Tani ka dhe një gjë tjetër që pistoleta është e tjatit. Një familje e cila armatoset në fjatit, tot fëmijët, po mirë, okay. Po në punë ai s'e ka pasur. Në shumë tjetë edhe e marrim një dhe ja okay, jetë mund ta marrim si një përçapje. Atëre dalim në atë të pikën të paktën, nëse kjo është e gjitha dhe ata jetojnë në një botë paralele, sikur jati është ai që po i dhunon gjithçka, atëre kemi një problem psikologjik të tyre dhe sërish duhet dalim në një cilësim të ndryshe të veprës penale. Është bërë gjatë ditës së sotme, ka shkuar në ambientet e paraburgimit një ekip mjekësor që ka marrë mostra të gjakut për të bërë një analizim nëse janë përdorues të lëndëve narkotika apo jo, për të nxjerrë analizën. Jo ende, sepse duan kohë që të testohen, po ashtu kanë pasur dhe seanca me psikolog për të bërë një ekspertim psikologjik nëse kanë çrregullime apo jo. Dhe për sa i përket asaj që tha Sokoli, nëse janë në kushte të tronditjes psikologjike, ndodh vrasja në kushte të tronditjes, por ata patën 10 ditë që fshehen krimin që psikologjike do të thotë që ata janë në një dhunë të vazhdueshme të historisë, nuk është për çastin ajo. Në pikërisht pra, vrasja nuk ishte për çastin, edhe në 10 ditë asnjëri nga këta 4 persona nuk u ftillua nga tronditja psikologjike për të. Vin nga një familje tjetër gjë ajo që po them unë. Jo, ajo që po thot Kolin. Vin, është një tronditje psikologjike e cila vjen në vazhdimsi stagnative, nuk ka lidhje ajo me momentin në cilin në gjendje të ushqimit me urrëtit ta zëm, një variant. Dhe ushqimit me atë ngjarje përgjatë gjithë jetës tyre dhe në atë nivel që ti the që gjyshja e kishte relativizuar, ju e kishte relativizuar, por nuk ekzistonte vdekje reale për të, ajo si ja, të vdekjen aty. Ja, do ta shpjegoj edhe pse gjyshja është tamam në është në situatën e saj mendore. Gjyshja e thot atë për një arsye. Ç'është? Nuk e vran se me iden kjo shprehje e tyre kur e ka merituar sipas gjyshes një histori të tillë. Muam ka ndodhur shumë në vite më parë pasi vritet e vrasin ose vritet dikush kur mendojnë që e ka pas fakt. Pra, ai ka bër diçka sipas asaj dhe e quan. Dhe ka marr diku. Nuk e konsiderojnë më si një baba që kishte vrarë vajzën, atëherë dënoheshte vetëm me 5 vjet dhe i thoshte në gjyqje pranoi, por këtë thoshte që se vrava unë, vrau veten, sepse ajo kishte dalë në darkë nga shtëpia. Pra ai e mendonte se ishte i detyruar ta bënte këtë, nuk kishte nga të shkonte, domethënë dhe vajza e detyroi për këtë. Në të njëjtat kushte? Në të njëjtat kushte. Edhe për vjerrën që e thot, më hante fëmijët do të thotë që ajo kishte dështuar dy herë derisa mori atë vendim që mori dhe vjera e kishte mbushur kupën sipas asaj që e meritonte vdekje. Është një kod në mënyrën e tyre se si mendojnë për rregullat e tyre kur u çedohet mënyra jetesës e gjithë rituali i tyre. Je një z i veçantë në këtë trajtesë. Absolutisht mendoj që ata fshehen një dramë të tyre e cila i kalon historit paralele të njëri tjetrit. Janë në DNA se nuk mundet, nuk ka. Po të ishte një është një tjetër histori. Nuk mundet të jetë kjo statistikisht në glob e vetmja histori që ndodhet e tillë. Të gjithë që dojnë, nuk mundet, sepse nisem nga mënyra se si merre në pyetje, nga frika dhe angthi që të kryon prokurori, tani jemi thirë në njerë për vete në prokurori për të marrë në pyetje, e kemi parë për mënyrën ndryshe, kemi parë dhe të tjerët si një lëvizje ka rrigi atje se si se çfarë hije të rënd ka prokuroria dhe policia. Dhe faktikisht ata si jepen dhe janë nuk jepen fare, do të thotë që ata janë të bindur për atë që duhet dhe lëvizjen e tyre,
e bëjnë sepse nuk kanë patur një njohuri ligjore në fillim dhe kujtonin se vajza mund të merrte një ulje dënimi, ndërkohë që ligja thotë që ajo do dënohet me burgim të përjetshëm dhe ne nuk i dënojmë gratë me burgim të përjetshëm në Shqipëri dhe do t'i ulet në 35 vjet. Pra, ajo që është e rëndësishme në të tilla histori, them që kur i trajtojmë ngjarje të tilla, duke u lidhur me Fierin, me ngjarje të tjera të cilat kanë bërë janë akoma më makabre se kjo, ne kemi ruajtur atë të fundit, atë që kanë nxjerrë në fund, policia dhe gjykata. Një realitet ndryshe që për të mos prishur disa balanca diku tjetër, nuk i kemi rrëfyer në këtë mënyrë. Ma thuaj por kjo konkretisht, çfarë do thotë kjo si qëndrimi jote? Ja, do prishur të them cilat balanca? Balancat në një fshat saktuar me tjera tjera. Edhe në këtë rast, unë nuk e di vërtet motivin, dyshoj në disa, dyshoj edhe për shkatrimin e financave të familjes, edhe për atë që punojnë edhe dikush tjetër i merë ato para, dyshoj edhe për një dhunë të ndryshme, jo nga jo që mendojnë se kam parë disa në që lidhen në që të jem realist që në momentin e parë që e mësova ka personazhe të tjera që përfshihen, që përfitojnë në jetët e tyre, jo në vrasjen fizike. Jo në vrasjen fizike, po themi arsyetimin. Absolutisht. Arsyeja pse ka ndodhur. Absolutisht, po janë të gjithë lëvizjet e tyre me zonën në cilën kanë jetuar dhe i rrethojnë. Janë të gjithë personazhet e tjerë që janë të përfshirë në ndikimin e gjithçkaje, që do të thotë një lidhje intime në e histori të tjera, prishje parash, mund të ketë patur viktimës. Ajo që më bën më përshtypje është pse e quajnë të vdekje çlirim, se këta e quajnë në momentin e parë, dëshminë e parë që ka dhënë Ygerta, thotë un jam e lumtur që babai nuk jeton prej dorës time. Ndërkohë që është po e njëjta që ka deklaruar që unë isha e vogla që trajtohesha më mirë. E madhja ka deklaruar që e vogla trajtojmë më mirë gjithë. Sipas asaj vetëm diçka, po më shkruan dikush tani dhe po më thot për sa i përket të dyja familjeve, si familjes së Plumbit edhe familjes së Blerinës. Më thot që familja e Plumbit të paktën njihet si me thajdari, thot në zonë, dhe ka shumë vrasje mbi kurriz, qoftë brenda fisit apo familjarëve të mes njëri tjetrit, por gjithashtu edhe në shenjë hakmarrje. Ka dhe ngjarje të tjera kriminale, ndërkohë që nga ana tjetër thot, për sa i përket familjes së Blerinës, edhe familjarët e tjerë të tyre kanë kryer po të njëjtat krime dhe që janë e kanë të trashëguar ftohtësinë dhe këtë pjesën e vrasjeve apo përplasjeve mes personave të cilët kanë pasur dhe lidhje të tjera familjare dhe madje më jep edhe dy raste të tjera ku djali në bashkëpunim me nënën me motrën pasi ka vrarë babain, janë përpjekur të bëjnë historinë sikur ka ndodhur ngjarje aksidentale dhe është rrëzuar. Dhe ta shesin si vrasjet familje, po njëta familje të cilat kanë lidhje fare fisnore me familjen e Blerinës dhe me të Plumbit. Paktën sipas informacioneve që po më shkruan dikush aktualisht. Çfarë njëjë që ishte që kanë histori vrasje të ngjashme, por që janë po të njëjtat lidhje fare fisnore, le të themi, në një farë mënyre. Vrasje brenda familjeve ka pasur në brezdar kushërit e tyre, po. Edhe nuk janë trajtuar nga drejtësia dhe që kanë janë trajtuar, kanë ndodhur ndër vite. Janë ndër vite, por që në zonë njihen si familje problematike, të dyja familjet, edhe familja e Plumbit, thotë që familja e Plumbit paktën ka një pseudonim, më thotë Methajdari, kështu njihet, ndërkohë që nga ana paktën kështu njihet si fis sot në zonë dhe nga ana tjetër thotë që edhe familja e Plumbit ka pasur vrasje ku xhaxhai i Plumbit ka vrarë djalin apo lidhje të tjera dhe ngjarje të tjera kriminale dhe po ashtu edhe në shenjë akmarrje. Pra janë persona të cilët kanë qelluar dhe kanë vrarë njerëz të tjerë edhe në shenjë akmarrje. Dhe një detaj për Plumbin se dua ta përmend, sipas atyre që un kam pyetur njerëzve të cilët i kishin shumë fare pranë tyre, Plumbi dikur dhunonte dhe nënën dhe babain e tij dhe i kanë nxjerrë nga shtëpia duke i dhunuar. Nëna dhe babai më pas kanë shkuar dhe kanë jetuar me vllain tjetër, me cilin Plumbi nuk fliste. Familjarët thonë që për shkak të Blerinës dhe konflikteve që ajo sillte në shtëpi, por gjithsesi kjo do të mbetet jo, për të zbuluar ndoshta. Nëna ka vdekur në shtëpinë e Plumbit, babai është larguar pas vdekjes së bashortes së tij. Curi, po të dëgjoje dëshminë e motrës së viktimës, nuk të krijon në asnjë moment përshtypjen e njeriu që është në provincë. Pra, ka një shqipe të pastër, elokuente, të një njeriu mesatar, të zakon, të formuar në një farë mënyre. Pra, unë nuk di as edukimin, nuk di as formimin, por nëse ti shikon këtë dëshmi të hallës së tyre, pavarësisht urrëties, un pash vetëm gjuhën, ëh, po bëj analizë vetëm gjuhës saj. Dhe këtë realitet
i cili është me kaq shumë korridore të zeza, po i quaj korridore se mund të jenë gropa të zeza, janë dy botë të cilat duken sikur janë e njëjta, por janë e njëjta. Çfarë shikon ti këtu se pastaj do të shkojmë te rastet e tjera? Unë shikoj mitologji, ngjarje mitike. Kur po dëgjoja kolegët që po tregonin ngjarjen, sidomos Bezatin që tha që gjyshja thoshte që virra më hante fëmijët, më kujtua historia e Kronosit dhe Reas. Kronosi ishte vet një atë vrasës dhe vrau babajnë e vetë, Uranosin, e kastroi me urdhër të Gajas të nënës së vet. Pra, historia e parë që njerëzit ka shpikur me anë të miteve është historia e një nëne që është Gaja, Toka, që shtyn djalin e saj të madh që është Kronosi, të vrasi babajnë që është qelli Uranosi, sepse të lashtët mendonin që qelli me Tokën bashkohen në përmjet shiut dhe Toka pastaj lind dhe pjell bime, kafsh, dhe gjitha gjërat që qëndrojnë mbi të. Tani, pse nëna në mitologji e shtyn të birin të vrasi babajnë? Se pa ka shumë ngjan, një gjë. Dhe dyshimi policisë ky është, që miklimi i nënës është edhe ish. Unë kam miklimi i nënës ka qenë nëse policia do të lexonte Teogoninë e Hesiodit, po shumë për ta kërkuar. Do ta gjente këtë ngjarje, sepse ngjarjet përsëriten, nuk kse kanë ndonjë gjë të re në diell, na thot Solomoni një njeri tjetër i urt, sepse unë tani do ta shoh pak nga ana psikologjiko-filozofike mitike, sepse ngjarjen na treguan kolegët, edhe pse unë kam informacion ekstra, e di pse quhen me Hajdari ata për shkak. Ka një arsye më të vogël mitike pse ai fis njëhet me atë pseudonim. Janë nga Mamurrasi dhe Hajdar me Hajdari është stërgjyshi i Pullumbit. Dhe Hajdar me Hajdari ka vrarë me dorën e tij, siç thon pleqtë Mamurrasit, 100 burra. Dhe si çdo gjë në botë, dhe si çdo gjë në jetë që trashëgohet, dhe tek njeriu tendenca kriminale trashëgohet. Kjo nuk është të thonë që djali një kriminal do vetë patjetër kriminal, po ka një tendencë, ka një ajo trashëgohet brez pas brezi. Gjenetika në këtë, pra trashëgimia dhe gjenetike dhe në sjellje në këtë. Jo vetëm gjenetike, por është natyrë njerëzore, historia e parë e njerëzimit është pikërisht kjo gjë. Po thjesht të lashtët, ngjarjet banale arrinin që me anë të mitologjisë të tregonin bukur. Pra neurozat tona, instiktet tona, komplekset tona, Freudi pastaj do ta shpjegonte me kompleksin e Elektrës, kompleksin e Edipit, janë konfliktet më të mëdha që njeriu i ka në familje. Edhe në historinë, edhe mitologjinë e krishterimit, vrasja e parë është mes dy vëllezërve, Kaini vret Abelin për shkak të xhelozisë. Tani, pse ndodhin këto vrasje? Pse një nën shtyn fëmijën, djalin e madh, në rastin mitologjik, që të vrasi babain? Pse? Sepse nëna ndihet e pa respektuar, e pa përmbushur, e përdorur, e dhunuar. Dhe krijesën e vet, e lind, e rrit, e ushqen me gji, dhe çdo ditë që të jetë arma e vet mbrojtëse më e madhe. E rrit me urrëtitjen për babain që të vrasi babain. Sigurisht ajo nuk e bën vet vrasjen, për shkak të pamundësisë fizike dhe të frikës, po egoizmi i saj, se egoizmi gjendje neurotike është, sëmundja e saj nervore, psikologjike shkon deri në atë pikë sa përdor fëmijët si armë. Dhe unë këtë shikoj. Por kjo është nuk është një gjë që ka ndodhur në shëmblash të Durrësit edhe Befas doli njëra aty nga fshati dhe i tha djalit vrit babain se e manziu jetën, se ky s'më lindë kurrë të dile nga shtëpia, ky s'më ka kuptuar etj etj. Kjo shkon me breza. Po pse s'themi para se shkojmë lapsirën publicitare një të vërtet të rëndë. Ta themi. Për kulturën ballkanase ose të ngjashmeve ballkanase, që kjo sjellje, pavarësisht se shkon në vrasje, përgjithsisht atashimi i forcës tek djali nga nëna, tradicionalisht, është i tillë që nëna mbrohet nëpërmjet djalit edhe ndaj bashkëshortit, edhe në traditë. Kjo ekziston në folk, kjo ekziston në sjellje familjare, kjo ekziston në një lidhje që psikologët e konsiderojnë jo të civilizuar, të një lidhje ku fëmia pronsohet për të qenë mbrojtësi, për të qenë me misionin absolut për të ndarë konfliktin e konflikteve midis dy bashkëshortëve dhe këtë lloj peshe. Tani miti që tregova un, mit Ballkanas është, po psikologët e kanë marrë dhe kanë dhënë universal, do të thonë Freudi na thotë që djali që fëmijë shikon babain si një njeri që
i kap fizikisht të jëmën, që mos them, foljen tjetër, që si njeri që shkon me të jëmën. Po shkojmë tek Freudi, tek Edipi. Dhe dojë që ta vrasi babajnë. Unë nuk dua të shkoj deri atje. Po, se... Këto i shpjegojnë këto ngjarje, që se dojë që të bëjmë të analizë. Por, dhe Freudi na thotë që... Rasti pse Curës dua të shkoj deri atje, dhe mos zgjatemi në këtë gjë, është sepse ne ende nuk kemi asnjë dëshmi që të përpiqemi ta shpjegojmë nga pikpamja e tezës psikologjike apo të natyrës njerëzore mitologjike nga djali, që të fillojmë tani dhe të shqyrtojmë djalin që ka kryer ose jo vrasjen se po bëhet akoma e jo, paditur. Jo, nuk kemi dëshmi, por unë them tek, që gjithë ngjarja është mitike dhe edhe unë po them këtë që çdo fëmijë sipas Freudit shtyhet në mënyrë subkonsciencjale nga ëma që të vras babain në çdo familje. Tani pse çdo fëmijë? Sipas Freudit jo çdo fëmijë, jo vajza. Jo djali. Po. Vajza ka tjetër që ka zilin e penisit që zgjidh me të jëmën, po do ta shpjegojmë po të ketë në një histori me vajzën, po se edhe këtu ke një vajzë që e merr përsipër vrasjen. Por kjo është tjetër lëndë. Është gjitha mitike dhe gjitha vetëm një fjali, vetëm një fjali të fundit dua të them. Pse disa familje e bëjnë? Pra kompleksin freudian që na vjen nga mitologjia, se Freudi në mitologji u bazua për të shpjeguar komplekset njerëzore e çon deri në fund. Dhe pse familjet të tjera nuk e bëjnë? Po do ta them tani, po do mbas publicitetit. Kemi kopur atë. Diçka tjetër sa për ta shpjeguar. Dikush po më shkruante që thot fëmijët i bashkon koncepti i dhunës, duke qenë se dhuna ka qenë e shtrirë në kohë, ka sjell pa diskutim thot çrregullime tek pjesa e fëmijëve, ndërsa për sa i përket faktit dhe bashkëpunimit me nënën, ato e kanë parë babain si armikun e tyre të përbashkët mes për shkak të dhunës që e ka ushtruar vazhdimisht dhe vazhdimisht, qoftë fizike, qoftë psikologjike, qoftë për çmimit apo sjelljet që i ka pasur në shtëpi. Dhe dhuna emocionale, Grinda, është më e rëndë se dhuna emocionale është më e rëndë se çdo lloj dhune fizike dhe dhuna emocionale përditshëm, pastaj është gjendje dhune në jetë, pra jetën ti nuk e ndan normalitetin nga jo normaliteti. Mirë. Armiku është babai, po në fakt është apo s'është babai apo është apo s'është një njeri brenda familjes, duket sikur kjo familje dhe disa rrethana rreth saj nuk kanë ekzistuar mes shoqërisë. Dhe kush është armiku për ne që e trajtojmë këtë familje si pjesë shoqërisë? Duhet të analizojmë pas hapësirës publicitare. Në pauzën e publicitetit, u thanë disa gjëra që trondisin më shumë edhe kemi përgjegjësi që unë mendoj që mos të themi disa nga detajet e këtyre familjeve, përsa kohë që ato të shfaqen pastaj në versionet zyrtare të hetimit. Dori, sa pritet që tjetë koha për të zbardhur kjo ngjarje? Çfarë thonë, le themi, burimet tuaja pranë hetimit? Fillimisht, veprimet e para hetimore janë kryer në vendin e ngjarjes, dëshmitë e para, provat janë marrë, tani pritet ta analiza e provave materiale që janë gjetur mbetit biologjike në makinën e përdorë së fundmi nga autorët, nga djemtë e plumb metës. Janë marrë veshje të tyre që presupozohet se janë përdorë ditën e krimit, për të nxjerrë nëse kanë mbetje baruti apo jo, dhe do të jetë një provë ekstra për t'i vënë shenjën se kush ishte personi që ka shkrehur armën. Po ashtu do të bëhet një eksperiment balistik në lidhje me trajektoret e katër plumbave që janë qitur në drejtim të trupit të plumbetës, dhe do krahasohen pastaj këto trajektore me ato që kanë lënë në trupin e viktimës që janë shkruar në një proces verbal gjatë momentit kur është bërë autopsia, po ashtu presim analizat e gjakut për të nxjerrë nëse kanë qënë në efektin e lëndëve psikotrope në momentin e krimit apo jo tre të dyshuarit. Kemi po ashtu dhe një analizë të psikologjisë të tyre nëse janë mëndërisht në rregull, dhe sigurisht pastaj një intervistimi dytë i tretë i tyre mbi motivet e krimit. Gjitha Mamaja, këto përgjigje. Mamaja, nëna, është marrë në pyetje? Po, është marrë në pyetje. Sërish e kam fjallë. Edhe para se të arestoheshin fëmijët e saj, edhe pasi, është marrë në pyetje, do të ketë intervistime të tjera në vijim të dëshmive që do të nxjerrin fëmijët, apo në vijim të përgjigjeve të analizave që unë listova më parë. Në varësi të tyre do ballafaqohen dëshmitë, po ashtu edhe rrethi më i gjerë i kësaj familje, vetëm protagonistët, por edhe të tjerë, do të kemi krahasim të dëshmive për të nxjerrë të vërtetën. Sepse
ne shpeshherë kërkojmë fakte dhe themi ku janë faktet e dhunës, ku janë faktet e veprimeve të plumbit, po faktet nuk gjenden tjetër kund përveç se dëshmisë së fëmijëve dhe të bashkëshortes. Dhe vetëm rakordimi i tyre, krahasimi i tyre do ta bindë prokurorinë dhe policinë. Kjo është një ngjarje që do zbulohet apo do mbetet me kaq enigma? Nuk besoj se do zbulohet. Nëse do na dalë motivi, do të cilësohet ndryshe edhe vepra penale. Por me këtë akuzë që është ngritur, shikoj se motivi e ndryshon vetëm në këtë rast. Nëse prokurori do të mbaj këtë akuzë të ngritur, avokatja unë e pash me shumë vëmendje që e kundërshtoi, edhe pse e thon motivin, edhe pse nuk e thon motivin, prap ata rrezikojnë nga 35 vjet deri në burgim të përjetshëm. Kjo është ajo që thotë ligji dhe kodi penal, sepse i ka futur 79C. Dhe duke i futur 79C, s'ka asnjë lloj lëshimi. Është një problematikë e zhvilluar që kur ne e vum 79C në vitin 2013 për të frenuar disi vrasjen e grave, jo për histori të tilla. Dhe ne e futëm që janë minorancë histori të tilla. Po janë minorancë, po ja vim në këtë pikë. A mund t'i dënojmë njësoj? Shiko, burri dhe gruaja e kanë një institucion se ku e kanë. E kanë gjykatën për të bërë divorcë. Dhe kanë gjithë të drejtën e tyre të mos bashkjetojnë me njëri tjetrin, që të mos shkojnë në një agravim të mëtejshëm dhe të vriten. Fëmijët nuk e kanë një institucion të tillë. Pra është ndryshe dhe... Pra kjo është një precedent që na tregon që jemi të papregatitur në kod. Kodi e futi dhe duhet ishte vetëm për vrasjen e bashkëshortit ose të bashkëshortes. Bashkjetuesit ose bashkjetueses. Ne në të njëjtën nen futëm edhe vrasjen e babait ndaj fëmijëve, edhe fëmijëve ndaj babait, që ndryshon nga ajo e burrit gruas, edhe e vjerrit, edhe e vllajt, edhe e motrës, që ndryshon totalisht nga ajo e një bashkëshorti. Ti je i mendimit që kur ndodh nga fëmijët, kur ndodh vjerrit e tjerë, do të ketë krejtësisht masa tjera? Po, sepse kanë një mënyrë në ndryshe, ato janë lidhje, nuk duhet të ishin të gjitha bashk, masa unë nuk jam ekspert i dur, por di që neni ashtu nuk mund të qëndroj. Kemi referencë në vëllë tjera si e kanë? Po janë rastin konkret, sepse të gjithë në fillim menduam që mund kishte ndodhur një incest. U bë ekspertiza, nuk ka incest. Nëse kjo do ndodhte për një incest, a mund ta dënojmë 35 vjet një vajzë për një gjë të tillë? S'mund ta dënojmë. Se ti thua që me gjithë argumentimin, nëse do të kishte qenë incest, me gjithë argumentimin gjykat, nuk ka shanse që të ndrohet masa? Nuk ka shanse, pra duhet rregulluar kjo pjesë, pra qoftë është dhunuar ajo ashtu e kanë gjetur. Apo psikologjikisht. 79C-ja të çon direkt 25 vjet nëse je vetëm, deri në burgim përjetshëm dhe në bashkëpunim 35 deri në burgim përjetshëm. Nuk ka. Edhe gjykatësi po doj ti lehtësoj, nuk i lehtëson dot. Duket se ti në këtë pjesë të analizës je më shumë me një lloj të të kuptuarit çfarë ka ndodhur me fëmijët që kanë arritur deri këtu. Sinqerisht, ke një solidaritet me fëmijët, e dalloj këtë. Duke i parë, duket qartazi në analizën që i bëj, duket që ka diçka mes tyre që ka një traumë shumë të madhe. Dhe nuk një njerëz si unë që rri duke i parë të gjitha këto çështje, nuk mund të toleroj në një mënyrë të caktuar që ta kaloj lehtësisht pa analizuar. Po nuk mundet i çojmë 105 vjet burr këta tre fëmijë për gjithë historinë, edhe nëse nëna është fajtore, edhe nëse babai është fajtor, edhe nëse vllai i madh është fajtor. Dhe këta ti çojmë 105 vjet dhe ka një tuf nga ata që i kanë krijuar sistemit në Shqipëri, jo vrasje dhe tronditje, se këta i kanë trembur, nuk i kanë tronditur opinionin. Ka një ndryshim shumë të madh. Këta i kanë trembur opinionin. Se tronditje është një tjetër gjë. Tronditje janë ata që kanë bërë vrasje në mes të qyteteve, në lokale dhe sot mund dënohen me 15 vjet. Është në këtë rast domethënë unë nuk mund të jem me ligjin se duhet të jem me drejtësinë. Ka qenë rast i tillë që nëna ta delegoi tek fëmijët dhe fëmijët marrin të mbrojnë nënën me çdo rast dhe në çdo moment të pyetjes që thon, ajo s'ka faj, ajo s'ka atë e përsërisin. Çka tregon traumën që ti thua, ëh? Patjetër. Po dhe kjo ato që kanë traumë me gjithë ndryshimet e veta, po janë pak oshjan. Domethënë, jo për ta debatuar historinë me Gildonën, po unë mendoj pak më ndryshe këtë marrëdhënie midis vajzës dhe babait. Unë mendoj që në mënyrën se si bota funksionon, gjithçka nis nga nëna dhe jo nga babai. Në momentet më të vështira njeriu anon nga pjesa tjetër dhe jo nga babai, pavarësisht nëse ai mund të jetë sjell me ty në mënyrën më të mirë të mundshme. Është jetësore, është nuk e di, e ka krijuar natyra dhe Perëndia në llojin dhe formën e tillë. Prandaj nëna e ke fjalën që
Prandaj nëna e shtysa është tabani, është referenca, është nëna gjatë gjithkohës. Jam i bindur që nëna ka mikluar për duhet të ishte ndryshe historia. Nëna ka mikluar për të keq në të gjithë historinë, sepse edhe policia është e bindur për këtë, edhe prokurori është e bindur. A di pse e la jashtë? Sepse nuk mundet vetëm duke menduar që dikush duhet kujdeset për ta. Nëse edhe nënën do ta si një qoftë edhe për moskallëzim krimi mund ta çonte. Qoftë edhe për bashkëpunim në fshehjen e kufomës, se janë disa vepra penale të bëra bashkë, se nuk kanë një. Po në çmënyrë do kujdeset ajo për ta kur ata janë në burg? Ajo shkon për t'i dhënë ndresa, ushqime. Shiko, nëse nëna nuk do të ishte jashtë, ata do të kishin ngelur të gjithë në para burgim në mënyrën më të keqe të mundshme. Burgu nuk kujdeset për njerëzit. Thjesht jep atë supën. Si nuk kujdeset? Po nuk kujdeset, por nuk është se tilla që ka trauma, nuk ka psikolog. Ska. Po ka psikolog, po janë me shumë vështirësi jeta në burg. Më profesional? Po nuk domethënë sistemi është, Grita, sistemi është i ngritur, si çdo sistem. Me protokoll, domethënë sistemi është, por çfarë bën? Po nuk funksionon, nuk funksionon. Nëse ty jashtë burgut nuk të sjell njëri ca ushqime shtesë, ca para për të mbijetuar në burg, veshje dhe ti nuk mund ta kalosh burgun aq lehtë. Mm-hmm. Kjo është e thjeshtë dhe në Shqipëri, vetëm në Shqipëri ndryshon thënia me gjithë burgjet e tjerë se thonë nuk është ai që në burgun në Shqipëri e bëjnë ata që janë jashtë. Sepse duhet të punojnë dhe gjatë gjithë kohës duhet kujdesen absolutisht duhet kujdesen për ata që janë në burg. Kjo është mënyra. Pra ka edhe një lloj humanizmi thua ti në mënyrën si është trajtuar çështja që ajo ishte. Po, sepse në të kundërt nëse edhe nëna do të ishte perspektivë interesante dhe kjo. Po, nëna perspektivë interesante kjo. Perspektivë idiote për mua, po. Jo, jo. S'mundet personin që kanë nxitur gjithë të krim ta lësh jashtë të kujdeset për ta. Jo, jo. Nxitje mos ke rroba më, le të hanë vetëm supë, se çfarë problemi ka? Po dhe ajo është në hetim, nuk është se është përfunduar. Unë mendoj se mund ta ke lënë jashtë për metoda aktive dhe proaktive. Po është këtë gjë që s'është mirë të themi këtu. Po që tashmë kanë dalë në të gjitha mediat e shkruara ftuhet që e kanë lënë jashtë. Metodat e përgjimit ata i bën për 4 ditë i vendosin. Nuk lihet nxitja jashtë për rroba dhe për ushqim, sepse kanë dhënë lënë për çështjen, për të sepse kërkohet të zbulohet motivi. Gjithçka është zbardhur tashmë, dihet kush e ka bërë, vrasja është bërë nga Hyseni, thot policia në bashkëpunim me Ygertën, djali i vogël Amarildo ka ndihmuar vetëm në rregullimin e shtëpisë dhe në varrosjen e babait, ndërkohë që nëna, edhe pse ajo e mohon kategorikisht që të ketë pasur DNA për ngjarjen, edhe pse mohon çdo gjë tjetër, ka një detaj shumë interesant të dëshmia e Ygertës, qoftë e para, qoftë e dyta, por atë pjesë nuk e ka ndryshuar kurrë. Është fakti që bashkë me nënën kanë marrë divanin ku kanë vrarë babain, e kanë çuar në katin e dytë, është larë mbulesa e divanit disa herë, është bërë, le të themi, rregullimi i dhomës plumbi që kishte shkuar në mur. Pra nëna në gjithë të dinamik e parë në gjitha këndvështrimet e mundshme ka një rol shumë kyç në këtë histori. Dhe unë mendoj e parë në këndvështrimin tim që nëna është lënë jashtë vetëm për një arsye. Grupi hetimori duhet të zbuloj motivin. Është e vetmja gjë e cila nuk është zbardhur deri në këtë moment. Është motivi. Është motivi. Po çfarë mendon? Mendoj se duhet rroba syre po. Le t'u japin në një pal të brendshme aty të rrinë se nuk gallen nëse janë të rinj apo jo. Po mi mol, po pastaj se janë të rinj. Po janë të rinj në burgu, dikush duhet të duhet të gjithë botën ka uniformë, nuk ka kështu xhinse çka ka veshur. Si kemi ne me uniformë? Nga ana tjetër nuk i kemi me uniformë. Supë mbollë kanë. Unë nuk dua të jemi pa mëshirë. Sepse nuk ka kuptim që të kesh humanizëm për nxitsen. Duhet të ishte nxitja brenda dhe këta jashtë po. Nxitja ata kanë për nënën. Ata kanë në kuptimin që pra ata janë viktima dhe ti lën nxitsen, që është monstra për mendimin tim. E lë jashtë të kujdeset për viktimat? Jo, e kundërta do të ishte. Nxitja në rastin konkret. Ta më shumë mundsi duhet të çohen për të kuruar. Shikoj më sa të lumtur janë këta. Këta kanë shpëtuar nga ferri. Është traumë. Kanë shpëtuar. Kjo është një çfarë tregon kjo që kanë shpëtuar nga ferri? Tregon që janë fajtor? Jo, tregon që janë sëmur mendor sipas mendimit tim në thellësi aq të mëdha, sa këta dhe burgun e kanë më mirë nga shtëpia. Këta janë të lumtur që janë në burg. Lumtur nga e thua. Grida, them një detaj. Shikoj fytyrat e tyre kanë shpëtuar nga abuzusi i tyre emocional, po dhe nga nëna, mo. Këta, ose këto, dhe nga misioni vendosur nga dikush tjetër. E bën pra, më në fund, uf shpëtuam se atë që ke, atë për të cilin jemi rritur gjithë jetën më në fund e kryem. Pra këta janë të lumtur se ka shpëtuar dhe nga babai dhe nga nëna njëkohësisht. Këta me shumë mundësi kthehen dhe vetë në abuzuese, të abuzuarit kthehen dhe në abuzus. Kthehen, po nuk besoj se do kenë shans, sepse duhet mos larg qoftë të
të dilnin të rehabilitoheshin, të krijonin familje dhe me shumë mundësi kthehen edhe këta. Edhe mund të rehabilitohen nga ana tjetër. Edhe mund të rehabilitohen nga ana tjetër, por ndryshe ne nuk kemi shoqëri, por ndryshe nuk jemi shoqëri. Është shumë patjetër që mund të rehabilitohen. Nëse ligja do funksiononte, nëse ligja do funksiononte dhe do të kishin kaq e thellë trauma Grida dhe me kaq shumë breza, saqë probabiliteti është shumë i ulët. Por nuk ka trauma, të cilat nuk mbahen në kontroll minimalisht. Dakor. Imagjinoni ju këta individ ose të ngjashëm me këta që mos merrem personalisht, që të martohen dhe të bëjnë fëmijë. Çfarë do thon fëmijë? Ka ndodhur në botë plotëherë. Ka ndodhur, janë mbajtur në kontroll, ka pasur përhershëm një kujdes psikologjik. Dhe po plotëherë ka ndodhur që të abuzuar janë fare aty që shkon në ndëshkim nëse ka shanse që dalin te pika e jetës dhe normalitetit. Janë të librave të dalin me pika e cilin unë ngrita dhe unë nëse dhe ti je dakord që ata janë të dhunuar deri në këtë pikë, bëhen abuzuar, të dhunuar dhe dhunues. Të akuzohen për një tjetër lloj vrasje. Atë të kryer në kushtet e një tronditje psiqike. Po pra, po gjithsesi disa vite do i kalojnë në burg dhe është më vështirë për ta. Jo, i vjen vetë se një moment sa do të përfshihet kufome dhe do të shkojë edhe me gjoba. Kush nuk e mendon, kush nuk e mendon që ata mund të dalin me këtë forme. Jo, po nuk është më e rënda ajo, ne po e quajmë më të lehtë atë. Po un po them më e rënda është edhe po të dalin me shumë mundësi, e them unë. E thon librat e psikologjisë, këta vetë do vazhdojnë zinxhirin e dhunës që kanë psuar. Jo, se psikologjia është shumë emocionale, nuk është ajo psikologjia që nuk është ajo që ime. Psikologjia nuk është shkencë eksakte që ti psikologjia është shkencë jo eksakte, po disa statistika është, me probabilitetit edhe po po them këta, më pse u tronditët ju? Un po them me shumë mundësi njerëzit që pësojnë dhunë, kthehen të dhunshëm. Mamaja, një vajzë e cila kishte një frymë urrejtje dhe bëri fëmi vrasës. Po pra po, por çështja këtu, Dorian, është që... Po flasim probabilitetin pra. Ja, o qëri, çështja këtu është kjo. E disa breza, Grida, ka ardhur vrasja dhe i të këta? Po, sa breza primitivitet, po. Po fsheja këtyre krimeve, mos të folurit për këto krime, mos diagnoza që këtu ka pasur një moment caktuar një krim në X kohë. Mos mbajtja në survejim, mos... Ndërkohë që gjithë fshati e di që e ka izoluar atë familje, si shto Dori, askush tjetër nuk ka, le të themi, minimale anë e kujdesit, që çfarë ndodh me këtë, çfarë marrëdhënie është në vijim të varfërisë, të varësisë, të drogës, narkotikut, pra jo se në qovë se një familje me precedent kriminal... Brezi 4 që vrasin... Po pra, zonja Duma, po do të po bësh ti them dhe me emra. Po pra, brezi i katërt që vrasin. Në rast se kjo e keqe duhet kufizohet apo duhet lihet deri. Ose në botë nuk ndodhin krime dhe po bëjmë një referencë të një bote ideale. Po pra. Ndodhin dhe në botën perëndimore krime. Po një gjë është e sigurt, që në botën perëndimore probabiliteti për të vijuar krimi me breza, me psjellje përsëritëse, është shumë herë më i vogël sepse mënyra se si janë vendosur institucionet në fokus të problematikave kur ka shenja që atje mund të ketë shkaqe për krim të vijushëm, është ato veprojnë. Po ne po flasim për këtu, jo për bombën perëndimore. Për këtu po flasim. Jo, ne shkojmë të shkuar edhe sistemin që nuk i kontrollon tani. Zonja Duma, un po ndëshkoj publikisht fshatin Shumri nga Shënmëri që vjen, që është në mamuras të Kuksit. Tani çfarë ndodh me këta? Se un jam pak dhe antropolog. Në atë fshat më thonë që ky është një fis i nderuar që të shikosh në një primitivitetin e shoqërisë tonë. Sepse këta vrasin me dorën e tyre, nuk e turprojnë fisin. Dakor? Ndërkohë gjithmonë janë të ngujuar. Unë vajta e vizitova vendin atje se më intereson si person të kuptoj për çfarë ndodh kjo gjë. Dhe ajo grua që më shpjegoi historinë e këtyre, punonte kamarire në një lokal në Mamuras. Dhe më tha, ec mor tha se un kam dhe burrin tha që pira ki. Po mendoj tha ta pastroj në ai ditë atë. I dashu si ta pastrosh? Kjo është batutë, sigur. Jo, më është batutë, nuk ka diskutim që është batutë. Është histori e vërtetë. Sepse unë dua të bëj një krim tha në 2010-ën, pse për mua seria si media më të interesoj. Se unë dua të ngrihem në antropologji dhe ju si gazetar kronike që jeni mirë bëni që më ulni në realitet. Edhe Grida mirë bënon që më ul. Pra, ndonjëherë ka zona të tilla që me breza rrinë në primitivitet dhe dhunën dhe vrasin se kanë asgjë. Ma dje e kanë ndjenjë krenarie, ne të hekim vetë, nuk të rëpërën fisin. Po këto jetojnë brënda një republike, shoqëria, shoqëria brënda një sistemi, me këta, ne në media që farbën me këta, pse kjo dhunë ecën me breza dhe nuk kufizohet, dhe a ka mundësi të kufizohet? Sigurisht që ka. Si fillim, jo vetëm aty, jo vetëm tek ai fshati. Drastike, po ka. Si fillim, jo vetëm tek ai fshati. Shumëri, por edhe në mes të qyteteve urbane shqiptare, po të flitet ende për problemet shëndetit mendor, njerëzit sërish në gjuhën profesionale i quajnë, nuk i quajnë me probleme, po i quajnë budallënj. Pra, nëse ti po flet sot
që për një fshat i cili paska këtë trashëgimi dhe këtë mendësi, unë po flas për një shoqëri e cila nuk e ka demistifikuar ende që problemet e shëndetit mendor janë njësoj si problemet e trupit dhe duhen kuruar si të tilla. Në botë kurimi i shëndetit mendor është një realitet fare i normalshëm që në Shqipëri ende nuk i ka rënë miti. Okay? Në rregull, po nuk është thjesht kurimi i shëndetit mendor, është kurimi i primitivitetit, i ignorancës. Po nuk i budallokut në kuptimin e mungesës. Po, nuk kërkon më 20 vite, 10 vite. Po duhet të nisim, po duhet të nisim dikur. Por ajo që bëhet nga sistemi fillesh, vetëm ilaç e dashur Grida, dhe ti e di më mirë nga unë se je në këto gjëra je më mirë se unë sepse je edhe sociologe në themel dhe antropologe. I vetmi ilaç për të kuruar primitivitetin është edukimi, është arsimimi, është kultura. Cili kërkon dekada. Po duhet nisi pra, po ne s'kemi nisur. Ne bëjmë edhe duke pjesa i lutë dorë Samiria Bëri, i treti flumbin e oqit qafe e pastroi. Sipas informacionave më të fundit, Blerina Meta ka nxjerrë në shitje tokën e cila ndodhet në zonën industriale të qytetit Durrësit, që shitet me çmim shumë të lartë, në mënyrë që të shërbej fëmijëve në ambientet e burgut. Nga ana tjetër, të paktën po më shpjegojnë që një nga arsyet me cilët ka pasur pëllum Meta me djalin e madh konflikte të vazhdueshme, ka qenë pikërisht fakti që ai u bënte presion vazhdimisht, unë tokën do ta shes dhe asnjë para nuk do ja jap juve, dhe po ashtu nga ana tjetër i kërkon te Hysenit që të punonte dhe cilte para në shtëpi. Sa i takon të shkuarës së pëllum Metës, sepse deri në këtë moment nuk është se kishin dalë të dhëna për të, më rezulton që në 96-ën është dënuar për dhunë, me persona të tjerë dhe gjithashtu në vitin 2000 është dënuar për kanosje. I gjysma e fisit të pëllum Metës, i cili ndodhet në zonën e Mamurcit, janë akoma të ngujuar për shkak të gjakmarrëve. Pra, janë dy vektorë që shkojnë dhun, traumë psikologjike, emocionale, vazhdon. Japim një fjali kod. Po mos thuaj gjë, po Gildon. Mos them gjë, dakord, them gjë. Mos thuaj tani, jo thjesht një fjali kod do t'jep ja. Bret e shëmraj 40 shpaj. Edhe përkthej tani jo, pa. Jo, nuk e përkthej se do mërzitë njerëzit. Janë 40 shtëpi, gjithsej bëjnë 40 shtëpi thotë. Gjithsej bëjnë 40 shtëpi. Gjithë kjo që jo, jo, po flasim tani atje, është histori pushke, po është e vjetër. Tek familja, shkova tek familja e Blerinës dhe më tha gjysha, po pse erdhe, tha se nuk është ndonjë gjë shumë e madhe. Se nuk e quash shumë të madhe mënyrën se si është vrarë dhëndri yt edhe si u varros. Po më mund dhe unë bëra krim tha në 2010, po se erdhi asin gazetar këtu, tha normale më është. Se në gjithë kjo që ne e quajmë kajsh dhe po i dedikojmë dy emisione, në sy të protagonistëve është normale. Dhe kjo vijon. Dhe jo vetëm është normale, por është krenari, është krenari, krenari personale. Dhe do të themi pas hapësirës publicitare për të folur për rastin tjetër të rënd të Liridonës në Kosovë, kanë kaluar 3 muaj nga nisja hetimeve për atë zbardhje të ngjarjes e cila është rënd, ka pasur shumë vështirësi nga një sër gazetarësh të marrin prononcime dhe nga Kosova për këtë rast, ka pasur reagim të familjarëve të Liridonës për të gjitha këto vështirësitë dhe si po vijon dhe çfarë po ndodh me atë çështje e cila trembi apo tronditi siç thot Koli, është një marzh shumë e madh këtu për të përcaktuar se çfarë ka shkaktuar në shoqëri, po çështja është që harresa është më e keqe se sa çdo verdikt tjetër. Nuk duhet harruar se çfarë ka ndodhur dhe që nuk po zbardhet atje. Hapësirë publicitare, kthehemi me atë çështje. Rikthehemi në studio. Kemi ardhur tek momenti i diskutimit për Liridonën, Koli do ta nis me ty. Ky është statusi që i vllai i Liridonës ka bërë publik sot 3 muaj që kurse na e kanë vrarë Liridonën tonë. Dhimbja sa vjen e shtohet dhe neve na mban shpresa që drejtësia nuk do të vonojë. Derisa e vajtojmë vajzën dhe motrën tonë me dhimbje të thellë, po i ndjekim informacionet për gjykimet vrasjeve të vajzave që janë bërë me gabime që çojnë në gjykime apo edhe për raste kur gratë janë abuzuar fizikisht dhe thunuesit enden të lirë ose reklamohen publikisht. Ne bashkë ndjejmë me të gjitha viktimat dhe familjarët e tyre. Shpresojmë që rasti Liridonës dhe rastet e tjera do të gjykohen shpejt dhe pa gabime. Vrasjet e grave e kanë vendin burg të mbyllur dhe larg syrit publikut. Me respekt, familja Ademaj. Kemi pasur deri në çastet e fundit, një lloj dakordësie që ata të shprehshin për Top Story-n, pastaj me shumë mirë sjellje dhe mirë kuptim nga ana jon gjithashtu, e për disa anëtar të tyre e lam me të njëjtin mirë kuptim që mos të shfaqen.
për të mos qënë pjesë e, le themi, para gjukimeve, mbi gjukimet që të ndodhin për qështjen. Kore, nuk disa dijeni këtë ti, qëfar është eko në opinionin publik në Kosovë, i kësaj ngjarje, që pati shumë, le themi, kryqëzime nga më të ndryshmet, dhe ndërkohë kanë kaluar 3 muaj, prokuroria u ndrua në mos gabohem. E di dhe arsyem se e, kan, e ka bërë këtë mesaj, sepse o 3 dit, o 4 dit më parë u rikthye sërish për gjykim një tjetër çështje shumë e debatuar në Kosovë, e vrasjes së një vajze 19 vjeçare nga bashkëshorti i saj edhe shoku i tij i ngushtë. Edhe pse ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm, edhe shoku i tij diku me 10-12 vjet burg, se nuk e se kanë fiksuar se sa u dënuar shoku i tij, u rikthye për gjykim sepse u pan probleme në gjykimin e çështjes. Dhe kjo në një moment i jep familjes një mjesi që mos bëhet gabim edhe në çështjen e vajzës së saj, dhe prandaj ai shkruan që shpresojmë që rasti dhe rastet e tjera do të gjykohen shpejt dhe pa gabime, duke u nisur edhe nga ajo nga i rasti i gjykimit. Kam parë vetëm mënyrën se si i shkruan shtypi, nuk është se kam ndonjë kontakt me ata që hetojnë çështjen, nuk kam fare, shoh vetëm shtypin dhe analizoj mënyrën dhe unë e kuptoj fare qartë, dhe për këtë edhe i mbështese gjatë gjithë kohës, edhe pse u bë pak si një, jo në një formën e një telenovele, po u bë e përditshëm si lajm, absolutisht të gjithë kanë të drejtë të kërkojnë motivin. Por motivi atje do të ndikonte shumë në ndryshe nga legjislacioni shqiptar, ku motivi nuk ndikon në gjykim apo në vlerësimin e masave të dënimit. Vetëm në Shqipëri nuk është kjo gjë. Krye për çfarë duash, kesh një motiv çfarë duash, ti e ke aty të sankcionuar në ligj dhe nuk merr asnjë ulje për një gjë të tillë sepse janë sankcionuara pavarësisht të motivit. Prandaj në pjesën më të madhe në Shqipëri nuk del motivi, se është për gjykatën është i parëndësishëm, sepse ligja nuk e lejon që motivi t'i uli disa vite dënimi atit. Absolutisht jo, a i jep atë mas dënimi. Ndryshe ndodhë në Kosovë, ku motivi ndryshon si për mirë edhe për keqë për t'akuzuarin, sepse ca i ullë ose ca i qonë deri në pikën më maksimale të dënimit të parashikuar nga ligje dhe i kodi penal. Edhe në këtë rast, ata këtë po këmgullin. Historinë e motivit. Hulumtojnë, bëjnë, marrin deklarata nga policia, pavarësisht se ka disa media të cilat janë të prirura për ta mbyllur si çështje, duke menduar që kjo është një histori e thjeshtë, kjo është një histori. E ke parë dhe ti këtë që ka media që janë prirura për ta mbyllur. Është mënyrë, është gjykim, është një pyetje se është, ja, më ngacmove me ato që tha avokati, pala avokate Liri Donës, se cila kishte falendëruar shumë mediat shqiptare, ne po ashtu, që e mbajmë në fokus këtë çështje, sepse si pas tyre, në Kosovë mediat po e kanë zbehur fare ndërgjegjësimin për... Në mënyrën e tyre, ata e kanë zbehur. Si pas tyre, zbehur, nuk e kanë ndjekur, të jam krejtësisht... Unë e kam parë, ka një mënyrë dhe duan të shkojnë tek ajo ndryshe nga ne, duan të shkojnë drejt një mbyllje duke e përcaktuar motivin, duke përcaktuar motivin si të thjesht si një vrasje. E kanë quar në një mënyrë nga ato dokumentat të cilat janë serviru, kuptohet nga prokuroria e Kosovës. Mirë po, para 3 ditësh kur ajo çështje u rikthye, sepse dhe historinë e parë e kishim mbyllur, po, ku ishte vrarë vajza dhe ishte një krim më i shëmtuar që e lanë dhe të vuante 3 ditë në banesë, nuk e çonin as në spital, e quan vetëm në gramat e fundit. Pati protesta në Kosovë. Pati protesta dhe për të, po... Edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri, po Prishtina, themi drejtën, shoqërinë civile, së paku në qasjen time, e ka më aktive dhe më agresive. Kishte, po, shisa guxim atje gjykata apelit, pavarësisht se ka probleme në shoqërinë, kishte protesta për të, kur është dhënë vendimi në gjykatë, unë i kam parë pamjet, ka patur një shpërthim të familjarëve, të kujdo. Dhe prapë gjykata e apelit vlerësoi që kishte probleme në gjykim. Dhe e ktheu. E ktheu për i gjykim. Dhe kjo i dha të gjithëve një mënyrë se disa gjëra nuk kishin shkuar gjatë atij procesi të ngucur, të shpejtët i morë për shkak të një sepse ajo ishte një tronditje e opinionit, se ishte një, në fakt, kjo ka qenë një vrasje
pak më e ëmbël në po ta thuash në aspektin fizik të viktimës. Ajo ishte një vdekje me 3 ditë dhunë fizike, 3 ditë lëngime dhe në fund fare e lidhur, në fund fare e dërgoj në spital. Ajo ishte një vrasje nga më të tmerrshmet që mund të kemi dëgjuar në se edhe vrasja ka mënyrën e vet. Ka mënyrën vrasjet me armë janë vrasje të shpejta ku viktima nuk merr lëndime trupore, nuk vuan, merr një goditje të shpejtë dhe ndron jetë. Vrasjet të cilat vinë pastaj me dhunë, me goditje, janë t'japin lëndime të pafundme shpirtërore, ajsa do vetë që të largosh se nuk... Aty pastaj trauma e familjarë ajo ishte traumë më madhe. Aty pastaj është përpyetur nëse traumat kalojnë apo jo. Ndjenja që s'ke bërë dot gjë për njeriu tëndë, duhet jetë të mërshme për familjarët, cilët si jemi akoma fare për të folur se kush i trajton familjarët e viktimave. Shikoj që ta lidh me si që bëjnë. Jemi larg se ka trajtimi e kam fjalën si edhe për temën që ne diskutuam më parë. Kam parë sot një mori të madhe diskutimesh që të gjithë thoshin nuk duhet diskutuar më. Mund të kenë thënë kryesisht emigrantë që mos e diskutoni më në unë kam parimin tim, më duhet një motiv dhe kudo që të më ftojnë për këtë çështje, do të isha i hapur për ta diskutuar. Se po flas për çështjen e parë, sepse motivi do na çonte në një gjykim të drejtë, nuk mund të jap nuk mund të bëhemi në dhe në rastin konkret, ne na duhet një arsye më plot pse ndodhi kjo vrasje. Jo thjesht në atë mënyrën mekanizmin dy veta të cilët të çartur kryen një krim i cili ishte absolutisht i zbulueshëm që në momentet e para. Pastaj kanë varjuar shumë histori, por hetimet dhe media gjatë kohës që të bën presion i ndihmon hetimet në rastin konkret. Sepse një prokuror mund të dëgjojë dikund një histori. Siç janë këto dëshmitë që vijnë nëpër telefona, siç janë mesazhet që ne përpiqemi të filtrojmë sa mundemi në një emision live. Pra për ta mbyllur kam ndryshimi disë nesh dhe atyre sepse atje motivet i ndryshojnë dënimet. Në Shqipëri nuk ka. Çdo lloj motivi si motiv, si motivi i qëndësishëm, si i paqëndësishëm, ti do marrësh ato 35 vjet deri në burgim përjetshëm dhe mbaroj. Është vërtet kjo që thot Koli, edhe nga pikpamja njerëzore që njerëzit nuk duan më të bombardohen me lajme kaq makabre. Nga ana tjetër, ju shkoni në terren, ju e ndiqni lajmin, ju kërkoni detajin, kërkoni të investigoni atje ku në një mënyrë apo një tjetër nuk ka shkuar dot hetimi, sepse ndryshe është që ndaj hetusit të flasit një komshia një afërm, se merë përgjegjësi tjetër dhe ka tjetër frikë si shtot Koli, dhe ndryshe është flas me ty në konfidencë, në mirëbesim që ti burimin nuk do ta lëshosh dhe nuk do ta thuash, dhe pastaj nga gazetarët profesionist të kronikës, të shkohet tek policia dhe t'jepet një indicje tjetër. Si të ka rezultuar ty që ky zinxhir i hetimeve edhe i qasjes mediatike e ka bërë shoqërinë më të ndërgjeshme, e ka bërë situatën që është e sigurt që tani krimet po shfaqen më shumë, janë mbuluar më shumë, pas një diskutim. Ndoshta për një mjë arsye, pas e nuk do hym tek ato, por si të rezulton ky raport midis hetimit, medias dhe investigimit tuaj? Unë do të cilë një shëmbull konkret për të dhënë dhe përgjigjen e pyetjes tënde. Një nga autorët kryesor të dyshuar për vrasjen e policit Xhulio Prela, për cilin prokuroria e Lezhës kërkoi 20 vite burg, mori pafajsi nga gjykata vetëm për shkak të lajmeve që bënte media, duke thënë që ai person që ju keni futur në burg nuk është ai autori i vrasjes së policit Xhulio Prela. Dhe arritëm nëpërmjet sigurimit të pamjeve filmike, të detajeve, të informacioneve të tjera dhe gjithçka tjetër, dhe ai djalë sot është i lirë. Është i lirë sepse s'kishte kryer një krim. Pistoleta ju la nga grupet kriminale dhe nga persona shumë pranë autorit të dyshuar të asaj ngjarjeje që tashmë ka ndruar jetë si pasojë e masakrës Fushkrujës, shkuan te Alante depozita ujit dhe sinjalizuan policinë që është ky person i cili ka bërë vrasjen. Dhe policia shqiptare në atë kohë, përpos gjithë informacioneve tjera, u mjaftua vetëm me gjetjen e armës së krimit sepse u përdor në një tjetër ngjarje. Këmbgulja e medias në disa raste për të kërkuar dhe për të zbuluar më shumë në një ngjarje kriminale ka çuar qoftë njerëz cilët janë liruar nga burgu si në rastin konkret, por edhe në raste tjera
të cilat kanë çuar edhe në zbulimin e gjithë dinamikës së ngjarjes, vënien përballë drejtësisë të gjithë personave të detyruar. Rasti për shembull i jetnor Zhabolit u sinjalizua nga një person. Ne kemi qenë një shoqëri të cilat dhunën e familje ende kemi punë për të bërë, e shohim për shembull si diçka mes familjes, si një problematik mes bashortit, bashortes, fëmijëve, nënës, babait dhe kaq. Ndërkohë që tashmë kanë filluar njerëzit të ndërgjësohen, të marrin qoftë edhe në mënyrë anonime, të sinjalizojnë policinë. Rasti i Zhabolit për shembull tregon shumë konkret. Zhaboli ishte personi i cili mbante të mbyllur gruan dhe survejonte me kamera sigurie. Njëri nga komshinjt për shkak të dhunës dhe për shkak të zhurmave të vazhdueshme, sinjalizoi policinë dhe ngjarja u zbulua dhe u paralajmërua ndoshta edhe një krim edhe më i rëndë. Kështu që këmbgulja e shpeshherë medias, unë e kuptoj që disa prej njerëzve, edhe unë dhe Dori, dhe gjithë gazetarët e Kronikës, prekemi emocionalisht shpeshherë nga disa ngjarje. Patjetër që edhe ne njerëz jemi, përfshihemi. Por nga ana tjetër, duke i lënë dhe duke mos folur për shumë ngjarje të caktuara, për shumë problematika, për dhunën në familje, për problemet e shëndetit mendor, për mënyrën se si ndodhin ekzekutimet apo mënyrën se si kryen hetimet, qoftë nga policia, qoftë nga prokuroria apo vendimet që merr drejtësia, patjetër që ndoshta do të kemi edhe vendime të padrejta apo burgosje të njerëzve të padrejta apo të shtim të krimeve. Ama nga ana tjetër, duhet kuptuar edhe diçka, që ne duhet të themi kësaj shoqërie që nuk është turp dhe nuk është spionim të denoncosh një problematik të caktuar, nuk është turp dhe as nuk quhesh spion nëse ti sinjalizon policinë, nëse shikon një gjë të padrejtë. Për shkak të ngjarjes e parë pëllumbëtës, mua akoma vazhdon të më habit fakti që janë çelluar, është çelluar 4 herë me pistolet TT, që bën një zhurmë të tmerrshme dhe askush nuk ka dëgjuar asgjë. Ndonjë jam e sigurt që po të shkojmë unë dhe ti në mes të drekës dhe të qellojmë për çefin ton me një armë me leje, të siguroj që me sekonda do vi policia sepse do sinjalizoj dikush. Në çdo cep. Në atë zonë askush nuk dinte asgjë, askush nuk ishte dëgjuar asgjë. Kështu që unë mendoj që ajo është heshtja vrasës, sepse ata kanë heshtur se ajo mendoj... vrasje nuk, domethënë janë duke si kronike paralajmëruar. Dhe me atë çështje mos merremi. Nuk merremi me konfliktet që ka Pllumbeta me familje, nuk merremi që Pllumbeta mund ta dhunonte bashkëshorten, nuk është problemi jon. Pra nuk është te pragu i shtëpisë time dhe s'ka lidhje me mua. Jo. Sepse nesër pas nesër mund të jem unë, mund të jetë dikush tjetër. Në situatë të tillë dhe mund të kemi nevojë dhe një rastësi që çon afër dhe që të pa diskutim dhe ne mund të kemi nevojë për sinjalizuar policinë apo për organet e tjera ligj zbatuese. Ama nga ana tjetër nuk justifikoj faktin që shpeshherë njerëzit kanë rezervat të tyre për pjesën e policisë për shkak të ruajtjes së anonimatit. Ndërkohë, kohët e fundit kanë parë që vërtet njerëzit kanë filluar të rigjejnë atë besimin deri diku tek policia apo te individët të caktuar në strukturat e policisë. Dori, minutat e fundit, çështja e Liridonës. Është 3 muaj shumë, është normale që ajo çështje sipas eksperiencës tënde të zgjasë kaq edhe më shumë? Patjetër që do zgjasë edhe më shumë. Kodi i procedurës penale në Shqipëri e ka që çdo 3 muaj mund të shtyhen deri në 1 vit, është një hetim kompleks që të dalim deri tek motivi duhet që të zbërthejnë, ka shumë teori që nga përbaltja e moralit të Liridonës deri te histori Borxhesh edhe histori konflikte të mbartura nga Suedia. Është një hetim kompleks edhe ndrimi i prokurores, po ashtu do të njëhet me aktet të dhënat e komunikimeve, zbërthimet e komunikimeve dhe aparateve celular do kohë që transkriptohen, të shihen. 3 muaj është pak për një ngjarje kaq komplekse sa kjo. Autorët janë tashmë në burg, por që të ezaurohet si hetime dhe të dalim në çdo pistë. Un kur dëgjova ose urojtja më sakt që fëmijët janë në Suedi dhe janë në nën kujdesin e institucioneve atje, pada një mini le të themi lehtësim. Ke të njëjtin qëndrim me mua, është mirë që ato janë atje, janë atë në një botë tjetër dhe të larguar, apo do ishte idealja të ishin dhe të kishin dhe të shërbimin në Kosovë? Jo, tani dalim nga, nuk dua të pyes më si vazhdon momenti, se jam e bindur që sa më shumë zbardhë do të diskutojmë, po qëndroj vetëm këtu tek pasojat e këtij krimi. Po pra ky është shqetësimi ynë që pasojat të kufizohen sa më shumë, domethënë të minimizohen. Sigurisht është më mirë që në Suedi, në Kosovë opinioni, situata do t'i rëndonte shumë. Ata e kanë marrë një traumë tashmë që do ta mbartin gjithë jetën. Unë besoj që në Suedi dhe shërbimi psikologëve dhe shkollat, e ambienti do të jenë më pranë tyre që ata të rriten me sa më pak trauma dhe me sa më pak pasoja. Sigurisht kjo ngjarje kur ata të rriten dhe do ta marrin vesh, do t'i shoqërojë gjatë gjithë jetës. Po le të shpresojmë që
që të mos bëhen vimësi e kësaj që ne kemi thënë që ndonjëherë ngjarjet prodhojnë ngjarje. Edhe kjo është ajo që dua unë të arritëm fund të trajtimit të ngjarjeve të rënda të vrasjeve të grave. Pjesa tjetër do të jetë me kryeministrin e parë shqiptar të Maqedonisë Veriut që duhet ndjekur për disa element dhe të jetës personale dhe të karrierës politike dhe ushtarake dhe qëndrimet e tij me liderat Kurti, Rama, Ali Ahmeti, kryetari BDI-s në Maqedoninë e Veriut. E mbyll këtë pjesë të le të themi të ngjarjeve të zeza dhe terta të vrasjeve, duke thënë dhe duke më kujtuar që nëse fëmijët e Liridonës janë në Suedi dhe është më mirë që janë larguar, shumë nga rastet e grave të dhunuara, apo që dhe kanë kryer, le të themi, krime në vetëm mbrojtje, në fakt, po t'i marim statistikisht, e kanë gjetur rehabilitimin duke u larguar nga vëndi. Ky nuk është problemi vëndit, në fakt, një nga, le të themi, mënyrat më të mira për të shkëputur pak nga trauma, është dhe lëvizja gjeografike dhe shkëputja gjeografike, një nga gjërat që në fakt ne duhet ta konsiderojmë, siç bëjmë me pjesat e tjera të diskutimit të krimit të atyre që janë kalimi i njërit apo tjetrit me marrëveshje të dypalshme në mes vendeve, duhet trajtojmë dhe këtë çështje nëse rehabilitimet duhet sponsorizohen, duhet financohen, duhet mbështeten nga shoqëria civile dhe nga fondet e buxhetit shtetit për të shpëtuar jetë që mund të rehabilitohen, që mos ta zgjidhin dhe këtë nga xhepi, siç ka ndodhur me të gjitha rastet që janë larguar nga Shqipëria për të rigjetur ndopak dritë jetë. Na ndiq në pjesën tjetër me Talat Xhaferin. Vioni.